I kam veç 55 euro dhe ende nuk i kam përfundu pushimet verore. Kështu që kom vendosë që agjencionin e parë që e shoh ku m'u ndal edhe me pa nëse ka ndonjë ofertë me këtë shumë parash që mundën me ma bo zgjidhjen për këtë vit, se i nxehti veç po e, e shihni se e, si është. Kështu që kemi dalë te Sharr Travel, Ke, kemi me hy brenda dhe mi pa të gjitha ofertat edhe shpresojmë që ka me pas oferta me këtë shumë parash. Ejani të shohim bashkë. Përshëndetje, si mundemi t'ju ndihmoj? I kam veç 55 euro edhe kom vendosë m'u ndal te agjencioni i parë që e shoh. Për fat e pash travelin, Sharr Travel, a mundesh lutem me më tregu se a mundem me shku dikun pushime me këtë shumë a jo? Patjetër, patjetër që po. Atëherë Sharr Travel ofron oferta që nuk duhet t'i humbisni. Vetëm me 50 euro, duke filluar, kemi oferta në Shëngjin, si hoteli Rafaello Family, Queen Residence, po ashtu edhe Manikulaj, që ofrojnë oferta me mëngjes darkë, Po ashtu është i përfshirë edhe çadrat në plazh. Po naj vend tjetër përveç Shëngjinit? Patjetër, kemi edhe hotelin Bonita Luxury, Bonita Classic, që ofrojnë shërbime me 5 yje me all inclusive. E për shoqet e mia, për shembull, që kanë qejf me shku me vizitu jugun, a ka ndonjë ofertë? Deri kemi edhe hotelet Regina, siç janë Regina City, Regina Pal, të përfshira me ofertën all inclusive po ashtu, që kanë cilësi të lartë shërbimi dhe klientët gjithmonë janë të kënaqur. Faleminderit shumë për ofertat që i tregove, sigurisht që këto oferta do të me nxitu edhe mi kap secili prej nesh, kështu që na kishim dasht me shku pak te drejtori ose dikush tjetër me na fol se qysh pja bërë me këto oferta dhe sa po kanë llogari me këto oferta me kaq çmime kaq t'ulta, kështu që jeni bashkë me neve. Prej ofertave që i pamë, na interesoi me ditë se qysh po keni llogari me këto oferta kaq të lira. Po ne nuk do thotë që punojmë veç për vete, punojmë pak edhe për qytetarët, punojmë pak edhe për media, jemi në shërbim qytetarëve, po mbi gjitha jemi në shërbim të turizmit kombëtar. Ne kemi pas një qëllim para vetes gjithmonë që të shërbejmë turizmit duke ofruar shërbime të mira dhe duke ofruar çmime jashtëzakonisht ekonomike ose çmime të lira, që e dim gjithë që shqiptarët e Kosovës, pagat, sidomos në sektorin publik, janë ato që janë, dhe mundësitë e qytetarëve për të kalu pushimet me këto paga në hotelet luksoze apo me oferta më shtrejta janë të pamundur, prandaj gjithmonë e kemi parasysh buxhetin e secilit qytetar dhe secilit familje. Pra, ne fillojmë nga ofertat më të lira, ofertat ekonomike, deri te hotelet super luksoze, qofshin ato në, në turizmin bar shqiptar, shqiptar, por edhe pse jo edhe në Halkidiki edhe në, në Turqi, prandaj ne fokus veçantë e kemi tregun shqiptar, pra Shqipëri, e cila realisht është destinacioni më i kërkuar dhe më i preferuar i shqiptarëve të Kosovës. Gjithë këta që po e thune e vërtetum në bazë të numrit të madh të klientëve që presin në ren për me i po. marrë ofertat e juja, po Përpara se me dalë ndoshta te këto oferta që po i po. përmende dhe gjitha ofertat tjera, po na intereson me ditë se si ka lind ideja për këtë agjencion. Ua, pyetje shumë interesante. Me thënë drejtën, po është e vërtetë që klientët po presin në radhë. Është shumë e vërtetë që jemi lider në turizëm sa i përket tregut shqiptar dhe këtë kemi pas qëllim, me thuj edhe si ide, qysh para 30 viteve, kur është themelu Sharr Travel, në sivjet e kemi edhe vit jubilar, 30 vjetorin e themelimit dhe punës tonë në turizëm, thënë të drejtën para 30 viteve aspak s'ka qenë e lehtë funksionimi si agjenci turistike, duke pas parasysh që ne thuja në atë kohë kemi qenë në okupim, po duhet flas nga paslufta këndej, kur ne si agjenci turistike kemi pas fokusin kryesor te turizmi shqiptar, në atë kohë kemi dalë nga lufta dhe imazhi i agjencive turistike aspak nuk ka qenë i mirë dhe ka qenë shumë e vështirë t'ju besohet agjencive turistike, tu pas parasysh që menjëherë pas luftës tregjet kanë qenë të parregulluara, rrugë kanë qenë të parregulluara, ka qenë një udhëtim shumë i zorshëm për udhëtimin drejt Shqipëri, por ne Qysh në atë kohë kemi pas një qëllim të vetëm, t'i bashkojmë shqiptarët në aspektin turistik dhe falë një pune shumë të madhe, ne kemi arrit që t'ia dalim deri dikun. Tham sot para 30 viteve kur. Ai imazhi i agjencive turistike që ka qëndruar për shkak se janë marrë shumë me punë të këqija, kanë marrë, kanë bart, bo transport ilegal, kanë lënë shumë njerëz nëpër kufina, kanë dëmtu qytetarët, nuk ka qenë e lehtë për ta bindë veten për me kriju një agjenci turistike. Po ne gjithmonë kemi pas fokusin te qytetarët dhe na ka lind ideja që të kemi një agjenci e cila merret me detaje, që nga momenti kur klienti paraqitet në zyret tona e deri te momenti kur klienti kthehet nga pushimi. Normalisht që ka shumë sfida, ka pas shumë probleme, ka pas shumë punë, por me thonë të drejtë ne kemi punu ditë e natë dhe njerëzit kanë fillu ngadalë me na besu, Fillimisht ne kemi ardhur nga një komunë tjetër, nga komuna e Therandës dhe ka qenë shumë e vështirë për qytetarin e Prishtinës mi besu një agjencie turistike në një qyteti tjetër, kur në atë kohë për shembull tu kanë dashtë rreth 1 orë e 30 minuta me ardhur nga Theranda dhe lidhjet kanë qenë shumë të vështira për shkak të rrugëve të prishta të dëmtuara, por mbi gjitha ne kemi arrit me një punë të madhe, me një punë të palodhshme, me marrë ata çka është me rëndësi për qytetarin. Pra, të krijojmë besimin e qytetarëve dhe kadal ngadale qytetarët kanë filluar të na besojnë dhe ne kemi filluar të ndërtojmë besimin te ta, kemi filluar të japim shërbime të mira, jemi marrë me detaje, po ta ripërsëris, jemi marrë me detaje për klientat, jemi marrë me detaje me hotelet, kemi pa çka duhet çka i duhet një qytetari për me pas një besim te një agjenci dhe që të jetë një lidhje mes agjencisë dhe hoteleve në Shqipëri. Ne e dimë si kanë qenë hotelet në Shqipëri vitin 2003, 2004, 2005 dhe falë punës tonë të madhe, falë përkushtimit tonë, falë seriozitetit tonë, falë sinqeritetit tonë, falë ofertave tona ekonomike kemi arrit t'i marrim zemrat e qytetarëve të Prishtinës, por jo vetëm Prishtinës, por gjithë Kosovës dhe me krenari sot e bartim këtë përgjegjësi si lider në fushën e turizmit, kemi shumë mirënjohje, kemi shumë falënderime nga kryetarët e bashkive në Shqipëri, nga Pogradeci, Them drejtën Pogradecin ne e kemi shndërruar në destinacion turistik për ofertat jashtë sezonës turistike. Them të drejtën vitin 2002 kemi qenë agjencia e parë kur ne kemi çu shqiptarët e Kosovës në Velipojë, kur vetëm nga Vau i Dejës është dashtë mbi një orë e gjysë, dy orë me kalu kohë për me mërri deri në Velipojë dhe as nuk ka pas hotele, as nuk ka pas infrastrukturë, por ne e kemi pas një qëllim para vetes, t'i ndihmojmë turizmit, t'i ndihmojmë hoteleve, t'i ndihmojmë njerëzve tanë dhe t'i ndihmojmë gjithë shqiptarëve. Dhe tashmë jemi shumë krenarë për punën tonë. Ndër ato që i the, përmende që para 30 viteve ka qenë sigurisht e vështirë me bind veten së pari për me hap një agjencion për shkak të gjitha situatave që i përmende, po sa ka qenë e vështirë me arrit besimin e qytetarëve në atë kohë kur keni hap agjencionin që ata tashmë ju kanë bërë lider të kësaj në çfarë punoni? Po, jashtëzakonisht ka qenë e vështirë, ju thashë edhe më herët, por ne kemi pa që njerëzit kanë nevojë për një agjenci turistike që ata të krijojnë besim dhe të krijojnë lidhje, që të marrin informacionet e duhura, që ata mos ngelin rrugëve, në anën tjetër që ata të krijojnë besim. Është dashur që edhe hotelet në Shqipëri ta krijojnë një besim, një partneritet te ne, sepse ne në atë kohë kemi qenë më të ri, kemi qenë një treg, e ka qenë një treg i shkatërruar, realisht ka qenë diçka kur është dashur me punu shumë. Unë them të drejtën për vite të tëra, pas luftës, ndoshta gjatë gjithë verës kam flejt vetëm 2 orë, 3 orë për me ardhë një rezultat dhe për me kriju besim te qytetarët, sepse vullneti ka qenë shumë i madh që ne të punojmë, punojmë fuqishëm, të ndërtojmë të ardhmen, jo vetëm për veten tonë, po për veten tonë, për fëmijët tonë, për familjarët tonë, për të punësuarit tonë dhe në fund për Kosovën, por gjitha për shqiptarinë. Prandaj ka qenë një sfidë jashtëzakonisht e madhe dhe as vetë ne nuk e kemi besuar dhe nuk e kemi ditë në atë kohë që kemi me qenë një ditë lider në tregun e, e turizmit shqipfolës, por tashmë kjo sfidë është e kaluar dhe Sharr Travel është një një yll që shndrit karshi kërkesat të qytetarëve ku shumë agjenci tjera turistike duke parë punën tonë kanë ardhur prapa nesh, kanë ardhur bashkë me ne dhe tashmë po zhvillohemi bashkë edhe ne si si tregu i Kosovës bashkë me me hotele në Shqipëri për të bërë më të mirën e mundur që të kemi një treg të përbashkët të turizmit, qoftë për kalu pushimet verore në Shqipëri dhe pushimet dimërore në Kosovë, pse jo edhe shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, unë dua t'i përmend dhe falenderoj, sepse me punën tonë, me bashkëpunimin tonë ndër rajonal shqiptarëve, ne kemi arrit që të krijojmë ura bashkëpunimi. Pra, unë duke qenë një prej themeluesve të Sharr Travel dhe duke qenë kryetari i shoqatës së, së turizmit dhe duke qenë kryetari i kuvendit në Odën Ekonomike, kam arrit që të krijoj ura bashkëpunimi, të ndërtoj partneritet, jo vetëm me shqiptarët e Kosovës, agjenci turistike brenda në Kosovë, po atë emrin negativ që ka qenë për agjenci turistike me shumë mund, me shumë sakrificë, me shumë punë e kemi kthy në një emër pozitiv, me një imazh pozitiv për sektorin dhe kemi kriju besim dhe tashmë jo që na besojnë qytetarët e Kosovës, më besoni, po na besojnë edhe qytetarët e Maqedonisë së Veriut, na besojnë agjencitë atje turistike, partnerët tonë në Preshevë, në Bujanoc dhe të gjithë bashkë ne kemi shifra të jashtëzakonisht të larta të, të pushuesve në tregun shqiptar, përkatësisht në, në, në turizmin shqiptar dhe bëjmë pjesë aktive në turizmin shqiptar. Prandaj, kundër një sakrifice shumë të madhe, dhe një punë shumë madhe dhe të palodhshme, fund ka dalë një sukses dhe ne jemi i gëzohemi këtij suksesi dhe dhe kur e kthej kryt mrapa, shoh 30 vite punë, 30 vite angazhim, 30 vite përkushtim, 30 vite sfidë, ndihem jashtëzakonisht i çliruar se tashmë turizmi shqiptar është në binarët e duhur. Gjithë këto dekada punë që i përmende, po a mundesh me na tregu se cilat kanë qenë ndoshta momentet më të rëndësishme gjatë këtyre tri dekadave në punën që bëni? Pra për 30 vite punë është një bagazh shumë i madh ku ti kujton kur qytetarët e Kosovës nuk kanë pas as telefona fiks nëpër shtëpitë e tyre, mos flas atë në atë kohë kur nuk kanë ekzistuar as telefonat mobil dhe ngadal ngadal pas vitit 2003 vetëdijsimi i qytetarëve ka ardhë, ka ardhë dhe shërbimet e telefonisë mobile është mbulu gjithë Kosova, përveç kësaj ka filluar të funksionojë edhe interneti dhe kemi pas një avancim të teknologjisë informative, ku kjo avancim i ka ndihmu drejtpërdrejt edhe sektorit privat, e sidomos të turizmit. Flasësh për 30 vite eksperiencë, qoftë ato eksperiencat e mira dhe eksperiencat e këqija, janë plot momente kur qytetarët dhe klientët tanë nuk i shohin, ku ne kemi pas sfida të shumta, sepse kemi pas të bëjmë me një me një treg, në tregun shqiptar, ku është dashur të kalohen 10 orë rrugë për deri në destinacion Durrësin, apo të them të drejtën, vitin 2002 kur ka shku Sharr Travel për herë të parë në Sarandë, ka bërë 29 orë rrugë deri në Sarandë, prandaj Kjo është sfida në vetvete kur është dashtë në pjesë të caktuara të rrugës të nalim, të mbushim gropat me me gurë për të kaluar autobusi vetëm e vetëm që të mbërrijmë në destinacion. Pra ka qenë një atdhedashuri e madhe dhe e, e, e pashtjerrur për të eksploru, për të zbulu Shqipërinë, po në njëjtën kohë për të kriju besim te qytetarët. Prandaj në këtë në këtë aspekt unë dua të kujtoj mundin, sakrificën, jo vetëm timin, Po gjithë stafit, ku është dashtë të kalohet gjithë atyre bjeshkëve për me qa bjeshkët, për me mërri në destinacion turistik, kanë qenë jashtëzakonisht vite të vështira, sepse edhe tu pas parasysh gjithmonë buxhetin familjar, ne jemi ndërtu si agjencion turistik me besimin e qytetarëve duke i përfaqësuar interesat e tyre. Në të njëjtën kohë dua të them që sfidë tjetër ka qenë sigurisht edhe pandemia ku ne u dasht të mbyllim dhe momente të caktuara institucionet merrnin vendime që aspak nuk ishin të lehta për sektorin e turizmit, ku sektori i turizmit edhe nga organizatat botërore e shëndetësisë dhe nga organizata botërore e turizmit ka dalë që sektori i turizmit ka qenë më i dëmtuar nga Covid-19, po ne nuk kemi ndalë kurrë, personalisht nuk kam pushu kurrë, nuk jam ndalë kurrë, duke luftuar për sektorin e turizmit në përgjithësi dhe ku pjesë e kësaj këtij turi, këtij turizmi ose këtij sektori ka qenë në Sharr Travel ku unë kam pas fatin ta drejtoj njëkohësisht edhe edhe shoqatën e turizmit, por edhe Sharr Travel. Përveç Covidit, ku ne na ka dëmtu jashtëzakonisht shumë, ne kemi arrit të qëndrojmë stoik në qëndrimet tona, në punën tonë dhe ja kemi dalë. Në anën tjetër, menjëherë pas Covidit kemi pas edhe probleme të mëdha në tregun e furnizimit me karburante të naftës për shkak të, të krizave globale, lufta e Ukrainës dhe gjithmonë ne sa kemi njërën anë pjesën e, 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 ekonomike, për përfitime ekonomike që zhvillohet biznesit, kemi autobusa modern, flotën moderne dhe gjithmonë edhe kemi njëra anë është kjo që të shtyn për me të bërë investime serioze, po në anën tjetër e shef edhe pjesën e buxhetit të familjarëve, sa ta kanë mundësi me pagu, prandaj aspak nuk është e lehtë me bo biznes në Kosovë, ne kemi arrit të të krijojmë një leadership, kemi arrit të krijojmë besim, por mbi gjitha ky besim nuk mbahet pa investime serioze. Atë lek që ne kemi marrë, atë euro që kemi marrë nga qytetarët e Kosovës, ne gjithmonë e kemi kthy në një mënyrë indirekte me shërbime të mira, me autobusa modern, flota jonë e autobusëve është ma moderne në Kosovë, dhe autobus shumica prej tyre janë Euro 5, Euro 6 dhe nuk ka do të thotë standard më të ulët Sharr Travel. Përveç kësaj, në vitin 2026 jemi kompania e parë që ne kemi fut edhe Starlink, pra internetin në gjithë autobusët tanë. Janë shërbimet e kafeve, janë mikpritje në autobus, është serioziteti i shoferëve, i stafit, pra gjithë jemi duke funksionuar si ekip për ndërtuar në vazhdimësi besim tashmë jo vetëm për tregun tonë brenda Kosovës, por ne operojmë edhe në tregun ndërkombëtar. Udhëtojmë edhe për Itali, udhëtojmë me grupe ndryshme për për Budapest, Vjenë, Stamboll. Pra, ne tashmë kemi edhe partner ndërkombëtar ku ata kanë arrit fal punës tonë të madhe të na besojnë qoftë tregu polak, qoftë tregu gjerman, qoftë tregu zvicran dhe krijojmë paketa të ndryshme turistike duke ofruar shërbime tashmë për gjithë rajonin. Dhe kjo është ajo në fund ajo farë qershia mbi tort, ku një kompani Kosovës me gjithë këto sfida, me gjithë këto probleme, të dalur mbas luftës, pa një eksperiencë, por me një vullnet të madh pathyeshëm, me një punë dhe angazhim shumë të madh, i kalon këto sfida dhe bëhesh lider. Deri më tash i përmende partnerët edhe ndërkombëtar, por edhe ata në Shqipëri dhe në gjitha vendet tjera ku kryesisht të shqiptarët kanë dëshirë me pushu, por jo vetëm, por edhe me udhëtu. Kështu që a mundeni me na tregu se si i përzgjedhni partnerët dhe destinacionet? Edhe kjo është një pyetje jashtëzakonisht interesante sepse përzgjedhja e partnerëve është ajo që të çon më lart apo të ul poshtë dhe ne jemi shumë të kujdesshëm te kjo pjesë. Me thonë drejtën, kjo është më tepër si informacion për qytetarët e Kosovës dhe qytetarët e Kosovës janë ata të cilët i besojnë Sharr Travel sepse e dinë saktë që me Sharr Travel nuk ka lojë, sepse Sharr Travel gjithmonë e zgjedh partnerin e sigurt, partnerin e besueshëm që kryen shërbime të mira. Prandaj është shumë e rëndësi për për biznesin me pa se kanë e ke partner, sidomos në fushën e shërbimeve. Ne po flasim me shërbime. Kur flasim me shërbime, ne nuk flasim vetëm për një produkt. Pra, është një lidhje, një zinxhir i tërë në ekonomi që lidhet prej momentit të rezervimit, prej momentit të udhëtimit, prej momentit të arritjes, prej momentit të, të recepcionit kur pranohet dhoma, prej momentit kur futet në dhomë, mandej shërbimet e, e akomodimit, shërbimet e ushqimit, shërbimet e pastrimit, prandaj ne i kushtojmë i kushtojmë kujdes të veçantë ndërtimit të partneritetit, qoftë me hotelet brenda trojeve shqiptare, qoftë me hotelet jashtë vendeve tjera. Ne kemi edhe ekspert të, të rekrutuar të brenda kompanisë tonë ku merren me destinacione të, të, të caktuar. Prandaj ne i publikojmë ofertat tona, e ndërtojmë një destinacion turistik, i kontaktojmë hotelet, shkojmë i vizitojmë vetë hotelet. Nuk ndodh në asnjë vend, në asnjë hotel, me çu dikan me dhe bo ofertën, ose me ja propozu një qytetarit, një klienti, një hotel, pa qenë sytë tonë, dora jonë, që preki para, qoftë të pastërtia, qoftë të akomodimit, qoftë të shërbimit të ushqimit dhe shërbimet brenda. Prandaj, jo rastisht po thamë që ne i kemi ndihmuar shumë Shqipërisë me eksperiencën tonë, me punën tonë dhe jemi zhvilluar bashkë në këtë aspekt turistik, sepse thënë të drejtën, Tashmë Shqipëria ka shkolla adekuate, ka mundësi shkollimit, edukimit, po edhe në Kosovë nuk ka pas të kalumen shumë shkollim sa i përket çështjes së turizmit, por ne e kemi pas para vetit synim kryesor që të marrim njohuritë nga jashtë, të marrim njohuritë tona që kemi pas nga studimet tona dhe ato i kemi kthy në praktika më të mira, i kemi ndjek praktikat më të mira të vendeve të Europës dhe tashmë jemi duke shërbyer ndaj klientëve me një besim të madh dhe në këtë drejtim unë dua të falenderoj për vitin 2025 mbi 85.000 klienta të cilët i besuan Sharr Travel. Vitin 2025 ne kemi pas rritje mbi 25% të, të njësitë akomoduese në Shqipëri, që ka qenë një risi, dhe ne po presim edhe këtë vit, pa marrë parasysh që flitet për ramje të, të shifra në, në Shqipëri, flitet për ato protesta që e kanë dëmtu turizmin, unë besoj që në fund të sezonës ne do dalim me shifra zyrtare, sepse ne kemi evidencë dhe punojmë jemi kompani serioze, kemi kuadër, kemi staf, po i shihni që vetëm këto zyre dikun janë 20 veta të punësun, pra secili e kryen punën e vet me nder dhe me përgjegjësi. Shumica prej të punësuve në zyrën tonë, minimumi e ka një fakultet kryer. Minimumi ka një fakultet kryer. Po edhe shoferët tanë, shumica prej tyre janë me një eksperiencë mbi 10 apo 15 vite. Prandaj është shumë e rëndësishme për ne që kemi ditë të rekrutojmë stafin e mirë dhe kemi pas përkushtimin tonë dhe kemi vazhdu me besim të madh për të ndërtuar një partneritet sa me klientët, një besim me klientët, po në të njëjtën kohë, qatë besim që ne kanë dhënë klientët, e kemi transferuar te partnerët tanë të cilët i kemi zgjedhur me kujdes të veçantë, apo në Shqipëri e flasim më pak më ndryshe, me kujdes të shtuar për çdo detaj deri në realizimin e pushimeve. Prandaj, ky është suksesi ynë. Cilat janë destinacionet më të kërkuara këtë vit dhe pse? Pra edhe një herë, destinacion kryesor turistik për shqiptarët e Kosovës mbetet Shqipëria. Kur flasim për Shqipërinë si destinacion turistik, duhet ndaj pak pjesën e veriut dhe jugut. Sigurisht që pjesa e Shëngjinit, tashmë falë infrastrukturës, falë njësive të reja akomoduese, po edhe falë ofertave tona ekonomike dhe falë presionit tonë pozitiv që ne e bëjmë te hotelet atje për të nxjerrë ofertat më të mira për qytetarët e Kosovës është si destinacioni më i kërkuar. Në ndërkaq, pjesa e Durrësit ne kemi sezon turistike gjatë gjithë vitit, ku shqiptarët e Kosovës jo rastësisht e përbëjnë numrin më madh, jo vetëm për shkak të sezonës turistike, por që janë prezent gjatë gjithë vitit dhe Sharr Travel është prezent në çdo cep të shqiptarisë gjatë gjithë vitit. Prandaj nuk dua të fokusohem vetëm në te një destinacion turistik, kur ne fillojmë sezonin turistike me 17 shkurt dhe e përfundojmë me 28 nëntor. Pra, ditën e pavarësisë së Kosovës ne dalim me ofertat tona për të festuar bashkë dhe e mbyllim sezonin turistike në Shqipëri me datë 28 nëntor, ditën e flamurit kombëtar, duke festuar bashkë. Pra, fillojmë me festën e pavarësisë së Kosovës dhe e mbyllim me ditën e flamurit të pavarësisë së Shqipërisë si festë kombëtare dhe gjithë festojmë së bashku. Prandaj, jo vetëm Shëngjini, por Shëngjini është Velipoja, është Vlora që funksionon jashtëzakonisht mirë, sidomos muajin korrik, gusht, shtator, po pse jo edhe muajt e pranverës. Dua të të fokusohem pak më tepër për Ksamilin, një destinacion turistik ku tashmë ne kemi hotelet tona të kontraktuara, Sharr Travel risi për vitin 2025 dhe vitin 2026 e ka edhe dhomat në garanci. Dhe ne kemi dhoma në garanci edhe në Ksamil, kemi në Durrës, kemi në Shëngjin, kemi në Vlorë. Dhe kjo ne na bën më të besueshëm, qoftë për partnerët që thash më herët, qoftë për klientat, sepse ata marrin shërbimin e duhur. Pra, Ksamili është jashtëzakonisht i kërkuar gjatë muajit korrik, gusht, shtator, gjithashtu Vlora, por ne për Ksamil, për Sarandë, për Vlorë dhe Shqipërinë përgjithësi Durrës, Shëngjin dhe pse jo vende tjera ne i hapim ofertat tona qysh, qysh me 17 shkurt në ditën e pavarësisë së Kosovës ku festojmë së bashku dhe mbyllim me 28 nëntor. Sa ka ndryshuar mënyra se si njerëzit e planifikojnë udhëtimin e tyre ndër vite? Po sigurisht që tashmë është krejt diçka tjetër, dikur thash potencova edhe më herët kur qytetarët kanë ardhur direkt në zyrë për të marrë informacionet e duhura, kur ata nuk kanë pas mundësi të kenë shumë informacione, qoftë për destinacionin turistik Shqipërisë, më tepër e kanë pas fokus Durrësin, sepse Durrësi, ato pjesët e Durrësit, qytetit të Durrësit, ndoshta Rrota Kuqe deri Golemin, Shkëmbi i Kavajës kanë qenë si destinacione turistike, pra ka qenë informacion i thjeshtë, në ndërkaq tashmë është krejt diçka tjetër, ku secili qytetar para vetes vet e ka Shqipërinë si destinacion turistik, e njeh Shqipërinë, të paktën e ka vizituar një herë, dy herë, tri herë qoftë me, me punën, qoftë me familjen apo me shoqërinë, në ndërkohë përballë kësaj ka edhe ofertat super ekonomike të Sharr Travel. Pra, çdo qytetar tashmë informohet përmes rrjeteve tona social. Sharr Travel ka rreth 20 milion lexues. për brenda 28 ditëve gjatë sezonit të verës, apo ka mbi 240.000 ndjekës në, në Facebook, dhe kjo bën Sharr Travel kuptimplotë lider në fushën e turizmit, sidomos sa i përket Shqipërisë, dhe qytetarët shikojnë ofertat në rrjetet sociale, qoftë në Facebook, qoftë në Instagram, në TikTok. Por nganjëherë kjo pjesa e të shikumit shumë oferta, ndoshta është edhe pak ma e zorshme për të vendosë se cilin destinacion turistik brenda Shqipërisë do të udhëtojnë, në cilin qytet, qoftë Vlora, qoftë Ksamili, qoftë Saranda, se kudo që të udhëtosh në Shqipëri është mirë, sepse ki të bësh me ushqimin tradicional, ki të bësh me hotelet e standardit të 4 dhe 5 yje, ki të bësh me hotelet të cilat janë të ndërtuara buzë detit, prandaj është edhe ma vështirë, por mbi gjitha, këtu në këtë rast hyn punë edhe çështja e eksperiencës që unë jo rastësisht e potencova pak më herët përgatitja e stafit, ekipës, pra nuk jam unë vetëm, por është një ekip e tërë, janë ato vajza, janë ato plot djem të cilët merren çdo ditë për të qenë në shërbim të qytetarëve. E sigurisht që deri tash i përmende ofertat dhe që destinacionet ishin kryesisht në Shqipëri, por e dim që Sharr Travel organizon edhe udhëtime jashtë Shqipërisë edhe në vendet e tjera të botës. A mundesh me na tregu saktësisht se cilat janë planet e Sharr Travel? Po, Sharr Travel sigurisht që është një prej kompanive që është lider në fushën e turizmit vetëm në, në jo vetëm në bregdetin shqiptar. Them të drejtën përveç destinacioneve tjera që ne kemi si themi si linja të rregullta, qoftë destinacionin turistik që kemi Shqipërinë, ne operojmë edhe me linja të rregullta. Dy herë në ditë udhëton autobusi nga Prishtina për në Tiranë dhe Durrës, verë dimën, pra i kemi oraret të cilat janë dhe bën biletet mund blen edhe, edhe online, është një shërbim jashtëzakonisht i lehtë. Në anën tjetër kemi destinacione të rregullta të udhëtimeve, siç është Zvicra, pra me, ne lidhim tashmë edhe diasporën me autobusët tanë super komod, pra Sharr Travel është një ambasador i mirë i Kosovës në Zvicër, duke ofruar autobus komod gjatë udhëtimeve dhe shërbime të mira me një staf jashtëzakonisht profesional. Përveç kësaj, Kemi linja të rregullta të cilat operojmë në aspektin turistik për Selanik, verë, dimër dhe kemi destinacionin turistik që është Halkidiku që operojmë nga periudha prilli deri në muajin shtator, kur dhe mbyllet destinacioni turistik, në ndërkaq oferta tjera që shumë qytetarë të Kosovës, mos them qindra, po mijëra qytetarë të Kosovës janë ofertat e Stambollit, ku ne tashmë kalojmë përmes Bullgarisë, vizitohet edhe edhe Sofja edhe Stambolli. Përveç kësaj, Kemi destinacionin tjetër turistik, pjesën e, e Bregdetit Adriatik, ku ka të bëjë me, me pjesën e Ulqinit, pjesën e Dubrovnikut, por gjithsesi edhe Europa është e, ajo, e, themi, pjesa ku gjatë stinës së dimrit, kur aktivitetet turistike gjatë muajit nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars bien në drejtim të Shqipërisë, ne krijojmë tregje të reja, krijojmë partner të ri, dhe kemi destinacione turistike siç është vizita për 2 ditë, 3 ditë në Vjenë, në Budapest, në Prag dhe shumë e shumë destinacione tjera. Cilat janë planet e Sharr Travel? Sharr Travel gjithmonë në vazhdimësi ka përmirësuar shërbimet, ka përmirësuar cilësinë e udhëtimeve me autobus dhe ka qenë një lider që ka bart mbi supet e veta ndoshta të themi atë barrën më të madhe për të krijuar një standard dhe një besim që qytetarët e Kosovës t'i besojnë këtij sektori. Prandaj, qëllimin e kemi një dhe të vetëm, që të ofrojmë shërbime të mira cilësore, të sjellim autobusët më komod të standardit Euro 6 nga Europa, por gjithsesi të krijojmë edhe destinacione turistike me oferta ekonomike të cilët qytetarët e Kosovës po, po i mirëpresin. Dhe në kuadër të kësaj, ne kemi si qëllim kryesor, ju i patë se shumë të ri dhe të reja punojnë në zyrat tona, që t'i mundësojmë të rive dhe të reja që të vinë jo vetëm të punësohen, por të bëjnë edhe praktikat, marrin praktikat më të mira nga Sharr Travel, që nesër mas nesër ata ose të punësohen në Kosovë, po pse jo mos të hapin ata ndonjë biznes të këtij sektori, pra që të kenë një, një eksperiencë të fituar nga puna në Sharr Travel. Faleminderit shumë për kohën dhe për gjitha informacionet që i ndatë me shikuesit tanë. Juve nuk ju mbetet asgjë tjetër, veç se të nxitoni dhe të vini t'i kapni ofertat në Sharr Travel.